Dekriminalizimi ka shkaktuar debate në salën e kuvendit mes mazhurancës dhe opozitës. Kryeministri Rama shpreu vendosmërinë se projekt ligji i qeverisë do të votohet do apo s'do opozita. Replikat mes deputetëve kanë kulmuar edhe me akuza personale. Është një akt që vetëm një njeri historinë politike të këtij vendi i ka lejuar për të dytën herë vetes ta bëjë dhe ky është Edvin Krisaq Rama. E ka bërë këtë se ka të merë test në drogës, ka të merë, bëllëgojnë. Shiko, ti je një i akuzuar për përdhunim, bëllëgojnë. Unë jam në parlament këtu, jam në parlament, zotë. Me qëtësi, të mos ndërpresim njëri tjetrin, të rrëmë. Ojo, që është këtu që futë të kej me gjë e ka formullë këtë punë? Fol vetë, për zotëri, që u dilë këtu dhe fol? Ne jemi të gatshëm të dëgjojmë, jemi të gatshëm që të bijem dakord për çdo gjë që është brenda kornizës të paracaktuar qartësisht, por shpikje shupi ne nuk pranojmë. Ne jemi 100% të interesuar dhe të gatshëm që ta votojmë dhe do ta votojmë. Doni ju, zdoni ju. Rikëtimi për rishqyrtim në kuvend nga presidenti Republikës i ligjit për arsimin e lartë nuk i ka shpëtuar diskutimeve të ashpra mes dy kampeve politike. Mazhuranca ka mbrojtur tezën e saj se drafti për arsimin e lartë nuk rrit tarifat e studimit, gjë që është hedhur poshtë nga opozita. Arsimi dhe universiteti ka hallet e veta ashtu si që është edhe sot. Pa folur për antikushtut të çmërinë, por mi të gjitha mi faktin se tarifat që i rëndohen studentve e bëjnë të pamundur që ato që nuk kanë o prindër biznesmen, o politikan, o rroga shumë të larta, o të ardhura që nuk di se nga vinë, atyre i mbyllet dera shkollës. Do sa në lidhe me ato që foli para folësion, në nga vjen keqë, po do të themi që ata kanë qenë pjesë e dëgjesave në grupet e interesit. Ajtë sa shpare arsyshme për përmisimet të ligjë janë marë në konsiderat të gjithë kërkesat dhe vrejtet që ata që kanë pasë për projekt ligjën. Në revolt kundër ligjit për arsimin e lartë, jashtë ambienteve të kuvendit, studentët në protest kanë qëlluar me vezë makinën e Ministrit të Shëndetësisë, Ilir Beqa.